I lodhur nga jeta me plagë në shpirt, çdo ditë një sprovë, çdo natë një frikë. Rrugët u mbyllën, u errësua çdo dritë, dhe zemra i tha: "A ka fund ky mundim?" Me duar të ngritura në heshtje kërkonte një shpresë të vogël që s'po e gjente. Në lotët e tij e kishte vetëm durimin, dhe një zë i brendshëm i thoshte: "Mos humb besimin, se pas çdo natë vjen drita e agimit, pas çdo loti vjen buzëqeshja e shpëtimit. Allahu nuk harron robin e tij, kur ti duron, ai të ngre të fuqishëm përsëri, se sprova është rrugë drejt mëshirës së tij. Edhe kur bie, ai s'të lë kurrë në vetmi. Kur mendon se fundi ka ardhur për ty, fillon më e bukura që s'e ke pritur kurrë ti." I rëndë ishte hapi, por nuk u ndal. Edhe kur bota e la të vetëm, ai s'u dorëzua prap. Çdo dhimbje që ndjeu e ktheu në lutje, çdo rënie në tokë e ngriti me shpresë. Dhe kur mendoi se gjithçka mbaroi, një derë e re papritur në jetë iu hap. Zemra u mbush me dritë dhe qetësi, sikur s'kishte parë kurrë më parë këtë dashuri. Durimi nuk humbet, as loti nuk shkon kot, çdo plagë ka kuptim, çdo dhimbje ka Zot. Në heshtje ai dëgjon çdo fjalë që s'e thua, dhe kur vjen momenti, të jep më shumë se ç'ke kërkuar. Se pas çdo natë vjen drita e agimit, pas çdo loti vjen buzëqeshja e shpëtimit. Allahu nuk harron robin e tij, kur ti duron, ai të ngre të fuqishëm përsëri, se sprova është rrugë drejt mëshirës së tij. Edhe kur bie, ai s'të lë kurrë në vetmi. Kur mendon se fundi ka ardhur për ty, fillon më e bukura që s'e ke pritur kurrë ti. Tani ecën ndryshe, me zemër të qetë, e di që çdo sprovë e afroi më tepër te ai vetë. Nuk ka më frikë nga ajo që vjen, se ka kuptuar çdo gjë ka një rend. Nga errësira doli në dritë, nga dhimbja gjeti një shpirt më të mirë, dhe falënderimi mbush çdo frymëmarrje, se çdo vështirësi ishte një bekim në fshehje. Mos u dorëzo kur rruga të rëndon, se Zoti e di kur zemra të thyhet dhe duron, dhe kur të duket se s'ka më shpëtim, aty fillon ndryshimi, aty lind gëzimi. Se pas çdo natë vjen drita e agimit, pas çdo loti vjen buzëqeshja e shpëtimit. Allahu nuk harron robin e tij, kur ti duron, ai të ngre fuqishëm përsëri, se sprova është rrugë drejt mëshirës së tij. Edhe kur bie, ai s'të lë kurrë vetmi. Kur mendon se fundi ka ardhur për ty, fillon më e bukura që s'e ke pritur kurrë ti.